Vënd të rrethuar me male, disa gropa në male, si kryka, si goj për binqët. Ato ishin minierat ku u futeshin rreshtat e gjatë të bulvosurve. 50 vite më parë në burgun famëkeq të Spaçit, mes krimeve dhe torturave të diktaturës pas punës në miniera, disa burra trima guxuan të kundërshtojnë skllavërinë e bashkë me të edhe regjimin. Revolta e Spaçit tronditi jo pak diktaturën, që me pranga shënjonte dhe vraga shpirti. Dy vëllezër këta. Janë ngjitur, kanë kapërcyer telat në xhema, kanë nxjerrën ata burgosën që i kishin thonë Berros. Skënder Daja, i cili ishte në krye me fjalët e tij, na keni vesh njëra me zeza, por shkomunizëm. Luljeta Prok, një skenariste e këtij filmi dokumentar, përmes dëshmive të tilla, rrëfen 3 ditët e rezistencës në kampin burg të Spaçit. Ka qenë gjithë Shqipëria në atë revolt. Ajo e ka prezantuar këtë produksion në ekranin e madh. Thonë që shiko janë pak të egzageruara. Në fakt jo. Unë kam intervistuar jo vjetra, po qindra prej tyre. Kam dëgjuar histori nga më të tmerrshme dhe më të dhimbshme. Kam qarë me ta, jam dëshpëruar me ta, edhe jam krenuar me ta kur kam dëgjuar se cila ka qenë, dhe më thonë, ajo forcë e madhe që ata i ka bërë të mbijetojnë në kushtet të tila. Edhe më besoni që nuk është asfare e egzageruar, asgjë që thonë ata, sepse unë i kam parë plagët e shpirtit dhe të trupit të tyre, i kam parë të gjalla, të gdhëndura në shpirtin edhe trupin e Timeti. Në kinema të pranishëm ishin jo vetëm familjarë të atyre viktimave që lënguan në kampin burg, por edhe diplomatë e ambasador që në të tilla evente mbështesin iniciativën për të zbuluar të vërtetat e diktaturës e egër që përjetuan shqiptarët. Natyri që bine ne që ndrojnë ato, katër martirën që u përskatuan. Vojtje i barazon gjerën, si që përëzhin latinët që vdekja i barazon të gjitha. Në këtë kuptim, nga sot dhe burgun, unë pashën e shonë një kompaktësi prej ferri.